Situata e rendit dhe sigurisë në vend, por gjithashtu edhe zhvillimet politike do të jenë në qendër të bisedës që do të zhvillojnë në këto momente me avokatin Besart Logu, që kam kënaqësinë ta kem në studio, gjithashtu edhe zotin Ibsen Elezi, ish kreu i Partisë Demokratike të Kuksit. Mirë se vini në Breaking. Mirë se u gjeta. Do doja ta nisim me një koment në lidhje me ngjarjen tronditëse të Shkodrës. Në bisedën paraprake me ju avokat, po më tregoni se dje keni qenë në ceremoninë e përcjelljes për mbanesën e fundit të njërit prej viktimave dhe situata ishte vërtet shqetësuese në Shkodër. Pa diskutim, mundësish gjejë rastin tashmë publikisht të përcjell ngushëllimet e mia familjes Bushati kryesisht. Por jo vetëm dhe familjeve të tjera të viktimave të tjera. Realisht situata në Shkodër ishte ndiej terrori, paniku në të gjithë qytetin. Kjo sepse nga bilanci prej tre viktimash dhe një tjetër që është në gjendje të rëndë, pak në çfarë dim deri tani, njëri teorikisht mund të ketë qenë objektivi, pra duke pas parasysh konfliktin mes dy fiseve. Konflikti gjatë, po, përplasje që tash më zjasim të vitesh, po. Pra, si pasoj e këti konflikti, kemi dhe dy viktima të tjera të pafashme që nuk kanë lidhe me ngjarjen, dhe pretendohet, zoti i dhëndë jetë, dhe për një të tretë se... Që mund të ketë qenë në makinë me viktimat. Jo, për bashkëshortin e zonjës. Se bëhet edhe për një person të tretë që mund të ketë qenë për personin e tretë, po. Makinë me fitet. Dhe pra, domun përveç bilancit në total që janë tre viktima dhe një në gjendje të rëndë, nga këto tre viktima dy janë të pafashme, s'kan lidhje me ngjarjen dhe një tjetër po ashtu që pretendohet. Kështu që nisur nga këto rrethana është një situatë emergjente që shteti duhet të jetë prezent. Uronin qytetarët të dilnin ditën e djeshme? Për hir të vërtetës, qoftë edhe base dhe homazhe, zoti Xhemal Bushati është dhe shtëpi e madhe, është dhe njeri mirë, gëzo respekt. Për hir të vërtetës kishte prezencë në ceremoninë martore të djeshme, por në tërsi shfaqej 9Z paniku i krijuar në qytetarët e Shkodrës. Fiori ka munges absolute të prezencës së shtetit në çdo nivel. Qofta i në mbledhjen dhe qarkullimin informacionit, qofta i për luftën... Kush e bën ligjin në Shkodër sot? Po praktikisht e bëjnë ato interesat e errta që kur veprojnë, sillin tilla pasojësh. Pra, shfaqen tek njerëzit vetëm kur shkrejnë armët. Këto interesa e bën ligjin. Këto interesa. Unë uroj mos të ketë viktima, por historiku ka treguar që përgjithsisht pala tjetër hakmerret. Ndjej kjo tek qytetarët? Pra, pritej që të përshkallëzohej situata. Po duke ju referuar historikun. Ju kërkojnë ndjes sapo ka dalë nga ambientet e SPAK. Zoti Sajmir Tahiri, ta ndjekim pak komunikimin me mediat. Pyeta për rolin që kam pasur në datë 21 janar dhe për kallëzimin që kam bërë në vitin 2015. I qëndroj pikë për pikë atyre që kam thënë, kështu që kam çfarë të thotë. Këto janë pjesë e hetimit. Është fakt publik që kam kallëzuar. Protestues. Më kam qenë protestues, gjithë kemi qenë protestues, kështu që pjesë të tjera pastaj takojnë hetimit, unë s'dua të vazhdoj më. Tashmë në 21 janarin është publikuar një audio. Këti besim që prokuria posaçme pas kësaj prove të re mund të shkojë tek autorët e vërtetë të asaj ngjarje. Shpresoj shumë. Është një ngjarje që duhet zbarë më shpesh shumë. Duke qenë se është hera e parë që pronconi, është një çështje që pretendon gjykatën e lartë ndaj jush. Çfarë përgjigjësh ke? Që kërkon SPAK-u konsiderimin e akuzës. Atë pres do. Pres pafajsi. Ishte ish ministri i brendshëm, zoti Sajmir Tahiri, i cili ka dhënë dëshminë e tij në lidhje me rolin e tij në 21 janar të vitit 2011, një ditë vërtet e trishtë për gjithë shqiptarët, ku mbetën viktima 4 qytetarë të pafajshëm. Fiori, ka diçka... Duke qenë se lajmi i fundit merë gjithmonë vëmendje, do doja po. Falim sen, se po ndërhyj.
21 janari, së është kryu ideja që 21 janari fillon dhe mbaron nga momenti kur fillon shtin garda me automatik. Faktikisht 21 janari duhet lexuar në tërsinë e tij si ngjarje. 21 janari është një çështje shumë komplekse, ka shumë vepra penale të ezaruara aty, madje edhe vepra penale që konkurrojnë me njëra tjetrën, ka shumë subjekte të përfshira në atë ngjarje. 21 janari nuk nisi nga asgjëja, 21 janari nisi nga video regjistrimit me ta prifti, që u përdor si kartë morale për thirrjen e kësaj demonstrate. Para 21 janarit kujtojmë këtu thirrjet e ish eksponentëve, jo vetëm Partisë Socialiste, por edhe të kampit opozitar, që relativizonin faktin që mund të ketë viktima, por dhe numrin e viktima, 3.000, 30.000. 21 janarit duket në tërsinë e tij, duke parë dhe se si u zhvillua që kishte plaçkitje të dyqaneve, kishte djegë, janë djegë mbi 10 makina në zonën e Piramiku, zoti Tahiri organizohet turmat aty me shall në dorë. Në 21 janar ka pas një dhunë intensive mbi 4 orë, dhunë intensive të bindur për të ushtruar dhunë ndaj policisë dhe ndaj institucionit shtetërore. Kështu që SPAK-u ka një përgjegjësi shumë të madhe, jo vetëm të zbardhë ngjarjen e vdekjes së katër qytetarëve, dy viktimave tashmë të pasbardhura, por dhe jemi apo jo në kushtet e veprës penale të thirrjes për kryengritje dhe të përmbysjes së rendit kushtetues. Kalojmë pak tek zoti Elezi. Ushin në aspektin politik, unë duhet të them që në atë kohë kuptohet edhe brenda PD-s diskutohej. Si erdhi 21 janari dhe cila duhet ishte sjellja e Partisë Demokratike. Dhe unë them nga eksponent të lartë PD-s, pakën di që me zotin Oldashi e kam diskutu dhe zotin Oldashi kishtë ngrit variantin që ne duhet bëjmë divorcë me LSI-n. Për shkak të videos e cila nuk linte shtek për komente në atë kohë. Pra, a u sol Partia Demokratike korrekt politikisht me situatën që doli dhe u krijua pikrish nga jo video, nuk u sol korrekt, sepse zgjidhja e Partisë Demokratike është e një e vetme. E prisha koalicionit me LSI-n dhe thirrja e zgjidhjeve të parakoshme. Dhe kjo do i bënte mirë Partisë Demokratike dhe nuk do ishte çudi që duke tregu këtë kartë morale të fort, Partia Demokratike të vazhdo të merte votë besimin e njerëzve. Ndërko, zoti Berisha në atë ko e mbështeti zotin Meta, jo vetëm e mbështeti, po në një farë formë i dha mesazhe edhe sistemin drejtësisë që nuk duhet dënu zoti Meta. Dhe kjo ishte në aspektin politik, ishte një dështim i joni. Ndërsa në atë, çfarë ndodhi, duhet keni parasysh që ishin thirrjet e vazhdueshme dhe edhe situata e krijuar, edhe nga opozita e asaj kohe që ne do të krijojmë një konflikt. Se cila ishe masa e konfliktit, pastaj ato e në çështjet e brendshme si i kanë diskutu ato me njëri tjetrin, po edhe deri në nivelin publik që konflikti do jetë konflikti i përgjakshëm. Dhe ka njerëz për shembull aty si në rastin e organizatës Mjaft me Rion Velian që i lynin kokën njerëzve për të rritu turmat. I lynin dikujt kokën, është video ajo, nuk është sa jesë. I lynin dikujt kokën me qëllim të thonë, imagjino se si policia e ka godit dhe e ka sakatu për një burrë të vjetër. Edhe ai ishte në shërbim tyre. Ndërkohë që policia deri në momentin e përplasjes sa plagosjes personave dhe vrasjes personave ka qenë në një nivel vetëm mbrojtës. Figurativisht hëngri dru policia deri në atë moment. Pastaj nuk ka qenë pjesa atyre policëve që i përballuan, sepse duan edhe ato njerëz që kanë përballuar situata, do të gjithë ato policë duan falëndëru. Ndërsa pjesa atyre pastaj që hapin zjarr në mënyrë, pastaj ajo është unë nuk e kam besu derisa ka dalë një moment që domon po dilin argu fakte, pse nuk e kam besu, sepse duke pasur çfarë janë gjendë të bëjnë këto veliat e Tahiret me shok aty, duke bërë çdo veprim të mundshëm që këto të fusin në konflikt përgjakshëm mes policisë dhe qytetarëve, pavarësisht pasojave, dhe ishte përgjegjës për 4 viktima janë të tjerë. Pra tjetër që janë të tjerë, nuk po e them, unë po them në momentin e parë ishte vështirë për ta besuar që mund garda mund të kishte gjujt në drejtim të. Pastaj kur dolën fakte dhe argumenta, kjo ka qenë pastaj diçka e rëndë, për shkak sepse nuk është thjesht u vran ato, kuptohet, është shumë e rëndë që u vran babaj dikuj, vllaj dikuj, nëna birë dikuj, më falë, dhe po ta kapësh në këta aspekt, është u vrarë dhe protesta
sepse çfarë ndodh? Protesta është mjet themelor i demokracisë. Dhe pa protestë nuk ka kuptim me gjithë ajo, sepse si do reagosh ndaj një pa drejtësi ose duket se SPAK po insiston për ta zbardhur plot 21 janarin sot. Fakti që thirret për të mos funksionuar protesta si po e them si institucion, se edhe ajo ka rregulla që organizohet, nuk mund të organizohet dhe të abuzohet me protestat, se pastaj shkojmë situata të tilla. Po kjo është arsyeja që duhet mbrojt, mendoj unë, duhet mbrojt në parim. Fakti që po thirret zoti Tahiri, dje mos gaboj është thirrë zoti Qefalia. Të cilin e kemi në këto momente në një lidhje direkte. Përshëndetje zoti Qefalia, mirë se vini në Breaking. E kemi regjia, ju lutem më njoftoni, e kemi lidhjen me deputetin socialist Qefalia, atëherë për pak, sa të na bashkohet, po? Fakti që janë thirrë eksponentë të Partisë Socialiste, besoj nuk do kenë lidhje me vrasjen e të ndjerit Aleksnika, se pastaj dalim realisht e versioni i çadrave pistolet. Por këto janë thirr, unë çmoj se janë thirr dhe në kuadër të organizimit të atij tubimi zoti në kufit e kryengritjes, do të thoja. Çfarë prisni ju nga hetimet e 21 janarit, zoti Elezi? Duke qenë se pak më parë, unë pata dy zotërinj të nderuar, një ish drejtues i policisë së shtetit dhe një avokat mjaft të njohur, të cilët deklaruan se nuk do të prodhoi asgjë ky hetim. Nëse 21 janari ka ndodhur si shkak i iniciativave ose veprimeve individuale të personave të gardës, kuptohet që merr tjetër kategorizim. Por nëse ka pas një hierarki urdhënie, për kryerjen e atij akti, pastaj kjo merr një drejtim tjetër, do ishte një drejtim shumë e rëndë, sepse do të implikoheshin personat e lartë të institucioneve shtetërore. Dhe se si qysh tek mund të jetë ky implikim, pastaj atë duhet, nuk mund të flasim me hamendsi, sepse duhet t'ia lëmë konkretisht provave që zbardh prokuroria. Po thashë edhe njëherë, nëse do kategorizohet të një sistem urdhërues, domethënë nga lart poshtë, ajo kjo do ishte diçka shumë e rëndë.